Vllaznia Prishtina, miqësoria që pritej të hapte dhe stadiumin e Shkodrës, duket se ka ndryshuar, megjithatë drejtuesit e Vllaznis po këmbgulin sërish në mënyrë që Loro Boriçi të inaugurohet nga ekipi kuqeblu. Një fakt i tillë është bërë publik nga administratori Vllaznis Astri Gjyrezi, i cili deklaroi se për momentin stadiumi ende nuk ka përfunduar plotësisht dhe po punohet për gjetjen e një ekipi. Vllaznia është në shtëpinë e vet, kështu që gjithmonë e ka derën e hapun. Stadiumi nuk ka përfunduar akoma, pritet përfundimi i punimeve, marrëveshje me federatën do të nisin hapat e një pasnjëshme. Shumë shpejt, rëndësi ka që Vllaznia do të losin këtë fush. Në këtë mënyrë, tifozët shkodran duke se duhet të presin gjysmën e shtatorit për të parë skuadrën e tyre duke luajtur në këtë impiant të ri sportiv me përjashtim të vendosjes së sistemit të reklamave, tashmë punimet në stadium duken thuajse të përfunduara. Data 24 gusht që përkon me luajtjen e ndeshjes finale të Superkupës po ofron, megjithatë Vllaznis do t'i duhet ende të presë për të luajtur në Loro Boriçi.